Çfarë thoshte Shqiponia i Sufi për gazetën zviceriane për 10 vjetorin e pavarësisë Kosovës? Shqiponia i Sufi, e cila 10 vite më parë ishte në përfundim të studimeve të ekonomisë, e për kaq vjet doktore në ekonomi, ajo ka punuar si pedagoge në Universitetin e Sigallin. Ajo është ndar nga jeta, Shqiponia i Sufi, një doktoreshe shkencave në ekonomi dhe pedagoge e ekonomisë në Universitetin e Sigallit. Në Zvicër, vdekja e saj në moshtore i ka tronditur të gjithë, jo vetëm familjen e saj, por edhe komunitetin shqiptar në Zvicër. Vite më parë, e saktësisht në 17 shkurt të vitit 2018, gazeta prestigjioze zviceriane në ZZ kishte botuar një artikull për tre gra të suksesshme kosovare në Zvicër me titullin Tre gra që po bëjnë karrierë në Zvicër. Njëra prej tyre ishte Shqiponia dhe krahas saj ishin edhe Ylfete Fanaj dhe Shqipe Bajrami. Para 10 vitesh, mediat të zviceriane ishin ende përplot me shkrime mbi raserat shqiptar, dilerës shqiptar dhe kriminelës shqiptar. Përse atër të mos shkruhet një herë edhe për migrantët e suksesshëm nga Kosova, pasi që të tillë kishte patjetër edhe atëherë. Kështu e shpjegon sot në artikullin e publikuar në numërin special të NZZ mbi Kosovën. Autori Martin Beglinger motivin për të realizuar artikullin e tij mbi shtatë shqiptarët e suksesshëm, i cili në vitin 2008 pati bërbuj në opinionin zviceran. Kështu i pata gjetur 7 syresh dhe kjo rezultoi me 7 biseda të gjata ku ato tregonin se çfarë kishte mundësuar sukseset e tyre. Që atëherë nuk i kam humbur nga shikimi. Kështu që ishte e madhe kureshtja për takimin e sërishëm me tre prej tyre. Ylfete Fanaj, Shqiponia i Sufi dhe Shqipe Bajrami. Shqiponia i Sufi, e cila 10 vite më parë ishte në përfundim të studimeve të ekonomisë, sot e dekoruar në ekonomi. Punon si kontabiliste e licencuar federale ekonomisë dhe pedagoge në Universitetin e Sigallit. Ajo kishte ardhur në Zvicër si vajzë 9 vjeçe nga Gjilani për t'u bashkuar prindërve, të cilët pas kësaj kishin ikur nga Kosova si të përndjekur politik. Prej 6 vitesh Shqiponia punon në selin kryesore të KPMG në Zyri, ndërmarrje madhe globale për kontabilitet dhe konsulencë. Vetëm në Zvicër, KPMG ka mbi 1800 punonjës. Aty Shqiponia bën bilancet vjetore të koncerteve që kanë miliarda në prunësi, ndërsa krahas kësaj udhëheqë edhe bën bilancet vjetore të koncerneve që kanë miliarda në prunësi, ndërsa krahas kësaj udhëheqë edhe kualifikimi për auditim. Të tri gratë e suksesshme flasin për atë dilemë që i ndjek përjetësisht migrantët për identitetin. Si ndihen, si shqiptare, kosovare apo zvicerane? Ato theksojnë se është një pyetje bezdisëse me cilën u është dashur të ballfaqohen që nga fëmiria, pasi që gjithmonë janë pyetur nga rrethi se prej nga vijnë ose u është kujtuar se nuk janë tamam zvicerane. Por si që thot Shqiponia, këtu në vendin e saj të punës, askujt nuk i intereson për ardhja e punëtorve, se sa më lartë, aq më pak. Edhe ashtu, gjysmën e kohës, asaj duhet të flasë anglisht në vendin e punës. Sa i përket 10 vjetorit pavarësisë së Kosovës, tri protagonistet e artikullit e pranojnë se nuk ka shumë arsye për festim. Por me gjitha të ato kanë thënë se tash së paku mund të udhëtojnë adheun e tyre pa patur frikë për jetën e tyre. Unë e kam përjetuar pastrimin etnik në shkollë. Ka treguar Shqiponia i Sufi, këtë frikë bazike nuk e kam më. Por me gjitha të, ajo nuk mund të imaginoj një kthim në Kosovë.